Një vit iku, një mbrëmje që trokiti në jetët tona, pasi akrepat e orës shënuan 12. Duke shpresuar një jetë më të mbarë, shqiptarët, por dhe gjithë bota festojnë mënyrat të ndryshme, me fikse zjarre, shampanjë, gjela derti, dhurata, vizita, këngë, punktje për qafime, kështu pra u festua kundrim i viteve, viti i ri 2018. Krentimi i vitit të ri është një nga festat më tradicionale që mbet bashk familjar, miq e shok. Të shumë janë shqiptarët që preferojnë të kalojnë këtë fest në shtëpitë e tyre, duke pritur që akrepat e orës të shkojnë në orën 12, po prej vitesh këtu në diaspor tashmë janë shtuar dhe njerëzit të cilët preferojnë që këtë fest të kalojnë së bashku në lokale dhe restorante. Nata e ndrimit të viteve është një ngjarje që krahas gëzimit karakteristik sjell më vete edhe një vlerësim për arritjet e çdo familje shqiptare në mënyrë për të bërë një farë bilanci, një bilanc gëzimi dhe vlerësimi për arritjet e secilit dhe për perspektivën e vitit të ri që kemi përpara. Kjo ka qenë arsyeja që për 18 vjetësh televizioni shqiptarëve të Amerikës e ka organizuar mbrëmjen e ndrimit të viteve dhe vitet e fundit në lokalin luksos Barton Manor. Dhe këtë natë të ndrimit të viteve, pjesë e gëzimit të rreth 650 të pranishmëve, ishte këngëtarja e mirë njohur, fituese e këngës magjike, Angela Peristeri. Festa e gëzimit filloi me një urim në emër të televizionit të shqiptarëve të Amerikës nga drejtori i këtij televizioni, zoti Kanevila. Zoti Vila, në fjalën e tij, theksoi faktin se televizioni ynë i ruan lidhjet me teleshikuesit e tij edhe duke u bërë pjesë e gëzimit të tyre dhe kështu ai anonçoi dhe këngëtarin e ftuar të radhës. Ndjehej një pritje e përgjithshme, një atmosferë gëzimi në familjet që ishin grumulluar sipas dëshirës së tyre, sipas miqësive, sa ishte e vështirë të grumullosh ata sipas dëshirave të tyre, sipas tavolinave shqiptare e të gjithë krahinave dhe trojeve. Ata ishin nga të gjithë moshat, nga të gjithë trojet, nga vinë shqiptarë. Të gjithë brezat janë aty, janë gjyshrit, janë nënat, janë babalarët, janë të rinj, të rritur këtu, por edhe të lindur në Amerikë. E kjo natë nuk është vetëm një natë ndrimi vitesh, por është një takim me shqiptarë, një takim edhe me kulturën kombëtare, me këngën dhe valën shqipe. Në zemrat e të gjithëve, ne, edhe pse jemi larg, është një urim i pashojt për një jetë më të mirë dhe të begat, jo vetëm për familjet tona, po për të gjithë komi shqiptar, për të gjithë racën shqiptare kudo që ndodhet. Viti i ri është një fest gëzimi, një fest shpresë, por dhe një moment reflektimi për vetë familjen dhe kombin, për atë që kanë arritur, për atë që të gjithë ne me pak fat shpresojmë të kemi në një të ardhme më të mirë, natyrisht edhe me urimin e përgjithshëm gëzuar 2018-ën. Pastaj ju la udha muzikës së klarinetës e këngëve dhe valëve popullore, kënduar nga Met Mulla dhe shoqëruar nga Genti Çekorja, gjerë kur salla u mbush me melodite magjisë serenatave koçare kënduar nga Angela Peristeri, që si ëngjël i dashurisë, i mirësisë, shpërndau një interpretim sa dinjitos, aq dhe artistik. Por jo vetëm kaq, atmosfera e mbrëmjes u mbush me tingujt e këngëve më të zgjedhura nga të gjithë krainat shqiptare që Angela interpretoi gjithë dashuri dhe njështëri e joshje si një zonje e madhe e këngës. Gjithkush kish ku të gjente një moment gëzimi, kjo duke në fytyrat e valëve të panjishumeve. Kush mund të priste që fitusja e një balade pop do të këndonte me të njëjtën lirshmëri si lozonjare këngët që nga qamëria deri në malësi të madhe. Të pranishmit janë shqiptarë, i pëlqen si pogonishtja, si drenovarja, ashtu dhe vallja e shotës. Dhe Angela mbretëroi deri në fund me stilin e saj, me zërin e saj të parreshtur dhe që ndilte këndimin në kor nga të gjithë pranishmit. Dhe viti i ri erdhi, filloi numërimi mbrapsh i minutave të 2018-ës dhe një urimi përgjithshëm
u shpërnda në gotat e shampanjës, gëzuar. Ushqimet e posme dhe pijet për çdo tavolin plotësonin atmosferën që shoqërohej edhe nga shërbimi i pakursyer i kamarierëve. Gëzimi ishte në sytë e të gjithë fëmijëve, të pleqëve, të cilët u larguan 2 orë pas mesnatë me urimin gëzuar, duke marrë me vete në shtëpitë e tyre me gjithë motin e ftohtë, ngrohtësinë e shpirtin e kësaj nate të madhe. Viti i ri prezanton ripërtëritjen e jetës, ndërsa zakonet e traditës për kërkimin e saj, edhe pse me shekuj, kam pësuar modifikime, e sot e kësaj dite, me gjithatë, ato ruajnë specifikat e tyre esenciale edhe këtu, në Michigan, ku kënga dhe vadha populore është ajo që mbizoteron në këtë natë të magjishme. Viti i ri është fest, fest e gjendjes së mirë, e urimeve, e dëshirave të mira, e shoqërimit, arktimit, e ngritjes së dollive, të tryezave të begatshme, të zbukurimit, të shkëmbimit të dhuratave të ndërsjella. Kremtimi i vitit të ri është një nga traditat më të vjetra rituale të shprehur nga të gjithë popujt e botës, pa marrë parasysh racën, fenë, kombin dhe përkatësitë e tyre të ndryshme. Por viti i ri i shqiptarëve është një festë unifikuese, pasi duke pasur tre fe, besimet e ndryshme koincidojnë festat në momente të ndryshme, ndërsa festa e vitit të ri është një festë që unifikon gjithë shqiptarët. Futja në mesnatë nuk është vetëm shprehje momentit euforisë të kremtes, por ajo shpreh edhe konfirmimin e bekimit të miqësisë dhe të afërsisë me atë person edhe gjatë 12 muajve të vitit që po na vjen do ta shoqëroj në jetë. Pra, ishte bashkimi i familjeve, ishte atmosfera e gëzimit që përcjell vetë kjo festë që përcolli edhe televizionin shqiptarëve të Amerikës pikërisht me këto pamje. Aty ku fëmijët gëzojnë, aty ku plejt kërcen, aty është familja, dhe ku është familja, aty është dhe atëheu. Gëzuar pra 2018-ën, gëzuar.